vështirë, madje është e thjeshtë, sepse unë jam në një lëmi në të cilën nuk më ton konkurenca të hyjë. Që do të thotë sot përgjithsisht programet e prime time-it për cilësoj të tilla ngjasin shumë njëra tjetrën në pamje. Është një lloj si të thuash që ti Sonila që ke zgjedhur një lloj garderobe e cila nuk është në modë për momentin, por që pjesa më e madhe vesh vetëm ato rroba, e ke të vështirë gjesh? Jo, dhe mu, sepse ato që më zgjedh nuk i prek njëri me dorë. Kështu që unë kam mundësi për të bërë, dhe më thënë, të mjafton, unë them, ne këtu na janë krijuar mundësit, edhe kur takova Beten, Pekën, Gaspahin, Marat, na i krijuan mundësin me një studio decente, të bukur, të mirë, po unë adi them që në këtë situatë në cilën do dhe Shqipëria, një karige kashte, janë ca kashte kështu të lezeqme që... Të thurura. Të thurura, po, do të mjaftonte për të bërë një program Kurën të Vendës jashtëzakonisht shumë të mirë. Pra, nga njëra anë ndihem me fat në thonjza dhe lajmi nuk është fare i vështirë për të dalë. Lajmi është i vështirë për të gjetur nga njerëzit. Edhe këtu mandej unë si një mulligjesh dhe ti si një mulligji i kujdesshëm për ndarjen e krundes nga pjesa tjetër, këtu kemi vështirësi. Pse? Sepse qytetari jo vetëm që është i bombarduar dhe në mënyrë jo proporcionale nga e gjithë kjo botë informacioni, manipulimi informacioni, propagandë, më thash, por edhe sepse vetë lajmi, jo vetëm në Shqipëri, po në gjithë botën ka humbur kuptimin e tij. Për shembull dikur kur ishte televizioni tradicionali, prindrit uleshin e dinin që ky ishte një burim serioz, aty filtroheshin janë emrat më të rëndësishëm, ndërsa sot gjithçka hidhet me një shpejtësi të jashtëzakonshme, jeta është bërë shumë stresante dhe imagjino, kthehesh nga puna i lodhur, ke dëgjuar ka i celular yt që ka thënë ministrja lani me 30 gradë, mbyllni derën e frigoriferit, mbani dritat fikur, madje nuk e di kë lexova sot. Kështë dhënë të një tjetër këshill, do ta kujtoj me kohën, pra, kur mendon që ajo qaraja nuk del në fund të muajit, dhe ti shkon në shtëpi dhe të kesh ti dhe atë mekanizmin e thell, logjik dhe cerebral, që ti të dallosh kush është lajm. A? Dhe Blen, maksimumin që ti do të bësh, do të ulë radhë, dhe gjësh një lajm softe kështu më rat. Prandaj, këtu fillon pjesa më e vështirë, jo në bërjen e një programi, po për të arritur tek njerëzit, sepse ti je nga të gjitha anët i luftuar për të mos shkuar tek njerëzit. Dhe kjo është vështirësia më e madhe. Vështirësia e para e qytetarëve për të kuptuar lajmin, vështirësia e jona për të qenë proporcional.